बाब बाब Ose të filloja këtë punë, ose mere me veti. Me shka me të mua? Jo që shkovër? Ushë, flajtë. A u gëzove se të shkaj baba në Gjermani? Ku e konë? Në natën të këna gjithë. Jeni mirë. Mirë, Fabrit. Janë gjyzi? Mirë. Qife? Mirë. Mija mirë? Mirë, janë. Baba jo të konë të une, ma ka lypë adresën e burit temë Gjermani. Të kisha pas pare, në bank kisha shku. Po bje dhonë? A jetin vete? Po veç dherë në Gjermani. Sa atë jam prit baba. Kam pare. Sa? Ta e do boci, ma suke. Yeah.